Përshëndetje, nëse jeni duke kërkuar për të blerë një apartament në qytetin e Sarandës, sot do ju prezantoj një nga projektet më të reja rezidenciale në qytetin tonë. Ky pallat i ri ndodhet në një nga zonat më të qeta të Sarandës dhe vetëm 4 minuta larg nga deti. Apartamentet kanë pamje nga deti dhe ofrojnë një ambient ideal si për banim ashtu dhe për investim. Pallati po ndërtohet me punime nga më cilësoret në treg. Aktualisht jemi në fazën e tullave dhe së shpejti kalojmë në fazën e instalimeve elektrike. Një avantazh shumë i rëndësishëm është se çdo apartament vjen i përfshirë me çmim me parkim privat. Për ata që kërkojnë një mundësi investimi, projekti ofron një skemë shumë të favorshme pagese. Për më shumë informacione ose për një vizitë në pronë, na kontaktoni.